Përshëndetje, shkojmë drejt për së drejti me takimin elektoral të kandidatit Partisë Demokratike për Tiranën, Bejko, në Peshelmë. Se ndjekim. Po dhe në Blektori, se tek e fundit është zonën e cila e trajton Blektorin, edhe pse këto vitet e fundit gati është përgjysmuar numri i krerëve, si të imta, edhe të trasha këtu në periferinë e Tiranës. Unë e pash situatën që zona juaj ka nevojë për rrugë. Në ratë parë dhe vetë banorët në fshatat që vizituam na kërkuan rrugë. Na bëni rrugën ju se pasaj dim ne çfarë të bëjmë me tokën tonë dhe me pasurinë tonë. 250 km është angazhimi jon për të ndërtuar në gjithë zonën rurale, në zonën e fshatrave të Tiranës, që është kryesisht kodrinore malore. Dhe kjo do të bëjë të mundur që prodhimet tuaja të kenë akses që të tregtojnë në Tiranë. Duke u tregtuar në Tiranë, edhe të ardhurat tuaja familjare të banorëve të fshatrave do të rriten, por edhe Tirana do të ushqehet shëndetshëm. Ndryshe nga fruta perimet apo produktet e tjera të importit që ka sot, që nuk e dim çfarë janë, nuk e dim çfarë cilësi e kanë, nuk e dim sa hormone kanë brenda, sa u është injektuar, dhe përpasoj nuk e dim çfarë ham në marketet tona në Tiranë. Por u mendoj që nuk është lënë pa qëllim kjo mungesa e ndërtimit të rrugëve dhe aksesimit të prurjes së fshatrave në qytet në Tiranë. Është lënë për të favorizuar produktin që vjen nga importi. Produktet nga importi sjellin monopolet. Monopolet i kanë oligarkët. Oligarkët diktojnë gjithë politikat e zhvillimit në Shqipëri, si të tregtis, ashtu dhe të ndërtimit, pra kudo që ka një sektor fitimprurës. Qoftë kjo edhe në çështjet e pasurive mbi dhe nëntokësore, të cilat po të kërkosh prapë oligarkët gjenë aty. Oligarkët janë të lidhur me klasën politike, me elitën politike, që përbëhet nga Edi Rama, Sali Berisha dhe Ilir Meta, dhe përpasoj këta e kanë kapur gjithçka fitimprurëse në Shqipëri. Kështu që fshatarët duhet i lënë në nivelin e mbijetesës. Banorët e zonave rurale të jenë në nivelin e mbijetesës. Ne nuk do ta lejojmë këtë. Ne duam që tregun në Tiranë ta dekriminalizojmë. Tregun në Tiranë ta çlirojmë. Dhe për të çliruar tregun, dhe sidomos tregun ushqimor, ne kemi menduar si PD që të bëjmë në çdo hyrje të Tiranës, nga rrugët kryesore, siç është dhe zona e ndroqit, të kemi 5 tregje, të cilat do të jenë tregje të kilometrit zero, që do të thotë se pari aty do të shiten produktet që bëhen në bashkinë e Tiranës, pra në pjesën rurale të Tiranës, prandaj qytet kilometri zero. Presupozohet domethënë që jemi brenda të njëjtit territor, prodhojmë dhe ushqemi dhe furnizojmë tregjet domethënë nga këto produkte. Së dyti, ne duam që pasi të ndërtojmë 250 km rrugë për të ndihmuar zhvillimin e bujqësisë të blektorisë dhe të agroindustrisë, po dhe turizmit malor, të ndërtojmë gjithë rrjetin e kanalizimeve dhe të vaditjes dhe të kullimit. Nuk është vënë dorë fare në këtë sistem, sidomos nga bashkia. Qeveria po ashtu është fokusuar kryesisht në qendrat e urbane, në qendrat e qyteteve dhe s'ka bërë asgjë. Ajo që konstatojmë ne është dhe çështja e vaksinave që janë të larta për baktit. Nuk është subvencionuar asgjë. Bashkia besoi nuk ka subvencionuar asgjë në këtë drejtim. Krahas politikave që duhet të ketë qeveria qendrore për çështjen e vaksinimit dhe të subvencionimit të vaksinave, këto politika duhet t'i aplikojë edhe bashkia dhe ne do t'i aplikojmë këto praktika. Ku të subvencionojmë vaksinimin e baktive në sezone të caktuara me qëllim që të ruajmë shëndetin e baktive, të ruajmë shëndetin e blektorëve për të ruajmë shëndetin edhe të konsumatorëve. Kjo është zonë e pasur me ulli. Vaji që është prodhuar si vjet ka ngelur gjithë stok. Bashkia do të punojmë për të gjetur partner ndërkombëtar, të cilët të vinë dhe ta propunojnë vajin shqiptar sipas cilësisë që kërkon tregu i përbashkët evropian. Dhe përpasoj të ndihmojmë në eksportimin e vajit, natyrisht duke ndërtuar pse jo dhe kooperativa të përbashkëta midis fshatarëve, midis fermerëve të zonës, të cilët kanë të njëjtin hall, të njëjtin shqetësim, por po të jenë të organizuar dhe të përqendruar, natyrisht edhe blerësi që vjen nga tregu i huaj e ka më të kollajt që të di ku do adresohet dhe të kontrollojë edhe cilësinë. Do të mësojmë fort standardeve të cilësisë së produkteve bujqësore blektorale të fshatrave të Tiranës, duke ndërtuar dhe një frigorifer që do jetë frigorifer i bashkisë, ku secili nga fermerët që do të vijë të sjellë produktin e tij, ta ketë me certifikatën e vet të depozituar brenda këtij frigoriferi, që këto frigoriferi do të jenë 5 tregjet që do të bëjnë hyrje të Tiranës, sepse jo të gjithë produktin e shet brenda ditës. Kështu që depoziton në frigorifer,
dhe depozitimin frigorifer do t'jetë falas. Do t'i mbuloj bashkia këto kosta. Do t'i mbuloj bashkia këto kosta, sepse kjo do të bëjë tranzisi edhe më shumë prodhimi vendas, dhe fitimi që do të na vi në arkat e bashkisë do të jetë edhe të qytetarëve, do jetë shumë herë më i madh se sa ti t'i vësh të taksosh gjithçka. Ne do ndjekim politikën e taksave të ulta, me qëllim që të përgjysmojnë taksat në të gjitha nivelet, sidomos taksa e infrastrukturës shkollore dhe arsimore që paguajnë si në fshat dhe në qytet, si ai që ka fëmijë në shkollë dhe ai që si ka, do ta heqin fare këtë taksë. Nuk do ketë më taksë të tillë. Krahas kësaj ne do ndihmojmë edhe zhvillimin e çerteve, kopshteve dhe shërbimeve të tjera që ka detyrim bashkia në për zonat rurale. Është bërë shumë pak nga bashkia aktuale, nga Erion Velia, sepse ata kanë mendjen të fokusohen vetëm në qendër të qytetit Tiranës, brenda Unazës, të kënaqin orekset e oligarkëve, duke pastruar 1.6 miliard euro dhe duke hedhur beton gati në 8 milion metër kub. Zona e ndroqit është siç ka qenë këtu e 20-30 vjet më parë. Asnjë investim nuk kanë parë. Edhe fshati këtu që është ngjitur me rrugën nacionale Durrës-Tiranë, që kalon nga ndroqi, është i paasfaltuar. Veç kësaj jam në dieni që mungojnë kanalizimet e ujrave të zeza. Dhe ky është problem skandaloz. Në të gjithë fshatat e Tiranës është e njëjta situatë. Është zgjidhur përkohësisht me gropat që hap çdo familje, por aty ku është gropa e ujrave të zeza, pak më tutje është dhe pusi ujit pishëm. Dhe kush na garanton ne që nuk kemi kontaminim të ujit të pishëm nga këto gropa dhe nga këto mbetje organike? Ne do të mundohemi që hapa sapi, por në Tiranën urbane do bëhet më shpejt kjo ndarja në origjinë e të gjitha mbetjeve, qofshin këto si organike, ashtu edhe të materialeve të ngurta, qelqin, letër etj. Kjo do të bëj shumë mirë me qëllim që të paksojmë dhotjen në mjedis, të ndihmojmë dhe industrinë e riciklimit. Pak a shumë, këto janë politikat që ne duam të zbatojmë në zonat rurale. Qëllimi i parë është të ndihmojmë tregun e bujqësisë, tregun e agroindustrisë dhe turizmin malor. Kushdo që të merret me turizëm malor dhe turizmin kodrinor këtu, turizmin e kurorës së Tiranës, do të ketë zero taksa për 5 vjet. Do jenë dhe disa zonat lira ekonomike. Një prej tyre do të jetë edhe zona juaj. Për dhe jenë zonat lira ekonomike, do të thotë që jo vetëm që do meren taksa, por do të ketë subvencione nga bashkia që kjo zonë të zhvillohet. Kështu për shembull ta ilustrojmë. Nëse Sajmiri ka ardhur nga ndroqi dhe ka hapur një biznes në Tiranë, një fasoneri apo një biznes tjetër, por Sajmiri do që të kthehet në vendin e tij dhe të bëj të hapi bi fjala një fabrikë të përpunimit të qumshit, dhe nëse Sajmiri na merr mbi 30 punëtorë, sigurimet shoqërore të Sajmirit, të biznesit që do hapi Sajmiri apo një banor tjetër i ndroqit dhe i çdo fshati tjetër, do t'i mbuloj bashkia. Me qëllim që ta çlirojmë Sajmirin nga kjo barr dhe ta nxisim që Sajmiri ta zgjeroj biznesin e tij dhe të na marrë edhe më shumë punëtor. Po të jetë në zonë biznesi që do hapet, i atij që vjen nga Tirana na jap këtë biznes ose vjen nga diaspora, për fjala, dhe na hap një biznes në fshat, po të jetë në zonën e lirë ekonomike, do ketë zero taksa. Dhe bashkia do t'i marri përsipër që të beguaj sigurimet shoqërore të punëtorëve, me qëllim që të nxisim sa më shumë punësimin në zonat rurale dhe të ndihmojmë në mosbraktisjen e zonave rurale drejt qendrave urbane, drejt Tiranës që është kryeqyteti. Pse? Sepse edhe Tirana ka nevojë të shpëtojë nga kaosi, ka nevojë që të ulet numri i pastreve, ka nevojë që dhe periferia e Tiranës të jetë një mbështetje e madhe ekonomike për gjithë Tiranën. Këto janë mesazhet tona. Dhe ne, nëse qytetarët e Tiranës do na besojnë votën, të jeni të bindur që ne nuk do t'i zhgënjejmë në realizimin e të gjitha objektivave që kemi. Politikat e nxitjes së serave, qoftë për prodhimet bujqësore, qoftë edhe për, pse jo, edhe për lulet, dhe çështjet e krijimit të një mjedisi të gjelbër, gjithçka që ka të bëjë me këtë, bashkia jo vetëm që do të kryejë gjithë infrastrukturën, por do të ndihmoj ata të jetë afër si për standardet, ashtu dhe për subvencionimet e her pasershme atje ku biznesi has në vështirësi. Pra, qëllimi i bashkisë do të jetë në krah të biznesit dhe jo ta gjurmoj biznesin për të vendosur gjoba. Nuk do ketë zero presion ndaj biznesit, zero gjoba të pamerituara, sepse e di ç'bëjmë bashkia sot, por gjon ndron formulën e taksimit dhe nuk e informon më parë qytetarët që ka ndodhur ky ndryshim formule. Dhe nga ana tjetër, pas një ose dy muajsh vjen të kërkon ty taksat kur ti je i pa informuar. Ne së pari do informojmë qytetarët, do t'i vëmë në dieni, do trajnojmë kontabilistët
që ata ta kuptojnë politikën e taksimit sipas vendimeve që merr Këshilli i Bashkisë dhe pastaj kush u ke paguan, taksat që do të jenë të përgjysmuara në raport me këto që janë sot, natyrisht ai meriton penalitetet sipas ligjit. Por ne do t'i japim shansin që të mos dënohet një herë. A nëse s'do pastaj dhe reziston se nuk do që të paguaj në shtet, ato që detyrimi modese i takojnë, atëherë natyrisht do penalizohet. Ne do të jemi në partneritet, po jo si gjyetar miu, macja me miun, për ta kapur në gabim dhe për ta dënuar atë që është sipërmarrës. Do ta relaksojmë raportin e institucionit të shtetit me biznesin, qoftë këtu në fshat, qoftë këtu në qytet. Kjo është ajo që mund të them. Tani, lidhur me pensionet në fshat, pensionet ne dimë që janë të ulta. Qeveria ka premtuar tani që do të rritë pensionet, bashkia nuk merret me çështjen e pensioneve, por bashkia mbulon këto aspekte të tjera që kanë të bëjnë. Për shembull, nënat janë krye familjare, që do të thotë që po i rrisin fëmijët vetëm për një rond se për tjetrin arsye. Dhe janë pas tre, bashkia do të ndihmojë që ato të kenë prioritet në strehim, kredin do t'ju ambuloj, do të thënë sipas kushteve lehtësuese, por nuk do t'i kërkohet që të paguajë një kapar 20 apo 30% në fillim qytetari, por do të jetë bashkia. Ata që kanë pamundur kredia e tyre do të mbulohet tërësisht nga bashkia. Ata që janë të zënë në punë, natyrisht sipas të ardhurave të tyre, do të paguajnë edhe këstin e kredis me kushtet plotësisht lehtësuese dhe 100% të kredis të mbështetur nga bashkia. Tjetra është shkolla do të jenë gjithmonë 15 minuta larg banesave. Do të thotë që në zonat e popullore urbane do të ketë shkollë kopër dhe çerdhe. Në zonat pastaj ku nuk plotësohet numri i nxënësve, do të krijohet kushte që transporti i fëmijëve të jetë falas nga bashkia, sepse nuk është faji tyre që zhvendosin nga shtëpia deri në shkollë. Nëse kam lënë ndonjë gjë pa thënë, le të dalin nëpërmjet bisedimeve, bashkë bisedimit, pyetjeve, por edhe sugjerimeve tuaja, sepse ju jeni në fshat, ju banoni aty dhe i dini më mirë problemet. Unë kur shkoj në fshatin tim dhe takoj baban, qartësojmë, bëjmë edhe më qartë akoma për situatën, sepse është ai që perak problemet e fshatit dhe të bujqësisë. Faleminderit Landi. Desha të shtoj edhe diçka tjetër në dimësitë e tyre që the që ne jemi për një politikë të popullimit të fshatit, jo të shpopullimit. Këtu në para ca kohësh ishim në fshatin Sovqet, e pe vetë në si do tuj, e shkele. Kemë një fshat tjetër shumë bukur, fshati Shesh, bilës të është një nga fshatat turistik që ka shpalur... Ai që ka emrin e Sheshit Zi dhe Sheshit Bardh, apo jo? Po, po, që ka dhe kisha, apo jo? Ka pasur kisha, po. Të themi këtë për punën e shpopullimit, sepse ne kemi pasur një provojë shumë keqe para 3 vjetësh. Bashkia e Tiranës, me në krye lalin e atyre, na montuan një fabrik për prodhimin e asfaltobetonit. Shtëpia më afër është 100 metra. Si rregull, kjo lloj fabrike do montohet në vendet larg qendrave popullore, nëpër kodra ose në gryq që ta marrë era, këtë erën e keqe. Ato e vendosën pa pëlqimin ton, por fal rezistencës shumë të madhe të banorëve që po shëllet e flasin dhe vetë, kur bën vetëm provat, nuk rrien shtëpi. Apo në dritaren më të keq, mbyllën dritaren më keq se nuk dil ajo, dhe u detyruan bëm një protestë. Nga tymi i ziftit, nga tymi nuk jetoi këtu. Bëm një protestë madhështore, maratonën gati 1200 veta, u ngritën me pleqje me plaka 3 fëmijë e ndoqën mantin në procesin gjyqësor që zgjati 2 vjet e gjysmë. Po shqyr Zotit na eci marr dhe fal pokushtime shumë të madh dhe vendosmërisë shumë të madhe të tyre banorëve të mrekullueshëm që unë ja di për faleminderit. Fabrikën e asfaltit e hoqën. Edhe pse ata insistun, o hoqën, biles ato kanë në një drek pune, në një takim pune që morën pjesë Edi Rama, ekziston kjo video, Edi Rama, Erion Veliaj, Ogerta Manastriliu, edhe e 2-3 tjerë, njërë nga këto, po deshë të japë dhe videon, po hoj që në zonën për rrëth këtia impianti nuk ka shtëpi banimi. Kur realisht në një rejze prej 3 km, duke filluar nga Uri Bishiri, dhe tek Grublesh, shatë Grublesh, se jetojnë 5000 votues, se atyre vetëm votues i ka shi llogarisim po. Po ne po e specifikojmë. Me numër votues. 5000 votues. Tani unë shkoj me ballin lart sepse i shërbeve këtyre njerëzve dhe e kam përnder kur kam shërbyer. Po ato si do shkojnë ti kërkojnë votën këtyre njerëzve? Kur vetëm gojnë vet po huan që tu nuk ka njerëz, qose po gaboj kundërshtoni. Baja. Po dëm kodën ver. Gjithë deputet e bashkiak më në knaqën më abe dhe më lakët mjë. Mi e përkom qefë që nësë në
Rajnë dhe Ibrahimu. Më falë, për... Pa me rak, pa, e kuptoj shqecimin. Rajnë dhe Bëteti ka ardhë, me... Arë bo dhe Bëteti, në një ullë më gjunjë. Qëtë, të bëjë, këthejë, bëjë, asë i shënë ka hikë, a shakëty më gënë. Fshate. Që do fshate? Rrugë. Ujë. Ne e kine këto 32 vjetë, 30 pika ujë s'ka në ardhë. Këtë toka njënë do e, përse ne e taksin i pakujnë për ujtë, e kënë toka ujtë, s'kejnë e gjënë ujtë. I kina paku lekë, kanalit dhe kina dhonë, 8.000, 10.000, 10.000, 10.000, ashtra o për ujtë fare, e para, e dyta, e në punë prëllimi tonë, ne punëm për së morën gjënë. Unë këmë pas i dyllin të ferë, e shkullë, e shkita gjënë. E mirë se të botë, e qoqët e 200 e kilë, u talë të trektari për mund. Shirvun e ca hejdojte se më të ka pas i lirmetën gjatë, e të gjithë ka shku ke kërkashare. U talë të me hef 2.000 lek, argën e dëmatë, për bëllë. Mirë se sfinojnë, ne sfinojnë për një dhe gërumë atje. Nuk në shtë nëse, ne përnim për trektarë. E mërë 200, ja shetë tjetë, 1.000. A i trek është monopol. 1.000 e shetë. Është vetëmi trek atje, këshu që është monopol. Qasë i shalë e fita. Ne duham të aprishim atë monopol. Qasë i fita aprishim në bingë të vaqarë i afer, e në të kina afer nga vaqarë. Se gjithë fshatë tonë, jeni 27 të fshatë, a duhe e mërgjëm e të në janë nga afer e kina. 500 lek a qërë ku i rëqenë në gëzën e dinamë, 500 lek arë jo. Dështë qishë mund, dështë qishë mund, dështë qishë mund, 500 lek mi. Sa ju marin tani, 2.000? 2.000, si mund arë dhe 3.000. Ne në shkoj mu në këpë. Nuk zbim meni me vjellë modë. Ja, këtë duham të bëjmë. Duham të heqë monopolin, që mos jetë një individ që të diktoj qmimin. Se po të ketë disa qendra, s'mu bët e këti e qojt e tjetëri unë. S'mu bët e këti e qojt e ka i tjetëri. Isha Allah fiton, të këtë gjonë dhe të fshatë, të fshatë i ka nëmëru, nuk i bina si. Nuk do si zvje këtu me më thonë që ka halli kjetë e zënë. Vete ku vinë votët, të katëra. E të lepenjën e bonë gjithu që kjo, pa Allah i bidaj dë bojnomin. Asë i sënë. Ju keni të drejtë jeni mos besus në politikanëve dhe unë e pranoj vrejtjen tuaj. Unë kam qenë prefekt në Berat. Edhe kur shkova aty prefekt në 2005-ën, njerëzit ishin në këtë nivel që thoni ju që të mos besimit në raport me politikanë dhe me të zgjedhur vendor. U përpoqja aty në Berat, se tani u janë para kamerave dhe Berat si do më shikojnë, edhe ata do më vijnë vlerësimin. U përpoqja aty në Berat që të shërbeja të gjithë qytetarëve. Dhe hallin e qytetarëve ta konsideroja si hallin tim. Kur ika nga Berati, atëra e pash se çfarë përshtypje kishin njerëzit. I falenderoj Zotin domethënë që më dha atë mendje dhe punova në atë mënyrë. Falenderoj dhe Beracit për respektin që kanë ruajtur pikërisht sepse unë punova në këtë mënyrë. Ju qëndruar qytetarëve pa dallim bindjesh politike, pranë praq kompetenca sa kisha, se jo të gjitha e ka kompetenca prefekti, siç jo të gjitha e ka kompetencë kryetari i bashkisë, janë pushtete të ndara. Por po tash është ajo që thatë ju. Po e pat dhe ju që ky rob Zoti është i përkushtuar dhe vjen të bizedojë, të dialogojë dhe jo të harrojë njerëzit që kanë votuar, atëherë fiton respekt. 32 vjetë për demokraci. Diskutoj më ujnë akoma. Ujë drita rrugë, ujë drita rrugë. Tek ju nuk ka ardhur 20 kV që apo jo? Nuk ka ardhur, vjen 160-170 V. Toka është pjellore, njerëzit kanë investuar, për duhet të specifikojmë që atë deshë të them, që njerëzit tu janë shumë punëtorë. Thot një nënë për fëmijën e vetë që shu që në hiku, në 300 mishë. Thu shumë që unë kam ditë vetëm burë. Kaj pra në Tiranës e të thua shqyqyr që mi ku fëmija. Shqyqyr që mi ku fëmija dhvje me qa. Për tjarë është? Në në fëmijën e dhe këto kështë. Ashtu është. Për zonë thëmë shqyqyr që mi ku se ka shumë shpenzime këto. Disa shpenzime janë të këne. Janë a shumë shpenzime që nuk ka embullon shpenzime fitimin kur të këne. Linia bë punë të rrë, se ne e kina marrë. Hiktëm trek punonte atje ishte vinte. Ishte një nerë për ne që në animonte që to. Po thonte, kur do rrion këto mami e babi, thonte, kur do rrion këto, thonte. Ka që thonte, së dalin u më shpenzu, sa fitojmë ne, thonte. Ju gjithë ditë punu, ju gjithë ditë në lodhi, vjetë ditë, thonte, shë sa morim. Shë sa morim, realiteti kjo, është realiteti kene o skandalos. Në të lodhë fizikisht, në psikologikisht. Ka që afer me Tiranën, Dani? Drejtë e mori edhe të jesh kaq larg kësaj, të duket sigur jeni një botë tjetër, do të them. A ju kanë ardhur kandidat tjerë? Asnjë.
Po përqendrohen në Tiranë, përqendrohen në Tiranë. Sa na bën vite? Erion Veleu, ka ardhur ndonjëherë këtu? Erion, ai se di bosh këtu, se di fare. Po vjen me bani. S'kan ku ata se e kanë mendjen të bëjnë kullat atje në mes Tiranës, të ndërtojnë kullat, të ndërtojnë bloqe pallatesh me njëri tjetrin, t'i ndajnë me rama me Saliun dhe me Metën, edhe pastaj se ç'bëhet në periferi, se ç'bëjnë banarët e shkret në fshatra, këtë nuk duam t'ja dim fare. Duhet edhe ta dish se ç'do të fshatra. Unë për shembull e di se baba im këto punë, punë bujqësie. Me ato jeton, edhe pse është 80 vjeç. Shpresojmë që qytetarëve të mbushet mendja që tek e fundit duhet qëruar klasa e vjetër, edhe të vijë një alternativë re. Siç jemi ne të çliruar nga barra e korrupsionit dhe pislliqeve që janë bërë këto vite, edhe të na japin votën, ne këtë kërkojmë. Të na japin votën, programin e kemi të thjeshtë, se tek e fundit janë gjëra etike që duhen bërë për fshatarin e për qytetin, kaq kërkohet, pastaj njerëzit e civet, dinë ta ndërtojnë vesh. Unë nuk them se ju do bëni të pasur, para të jetoni në mënyrë dinjitoze si njerëz. Kjo është. Ai çop zonë, lak 30 tokë. Po, po, po. Zonë pusë. Po nuk lëmë po. Jo dinë zonë ndoshë se nuk ka. Ti do të kamë marrë. Ai djeg madhe. Edhe me hap postë. Ai nisën djeg. Po pse policia nuk vogë? Se do të hap postë më tokë.